Përshëndetje miq. Unë jam Iliri Pireva dhe do të jem së bashku me ju në emisionin ekskluziv të Kryeqytetit. Kemi shumë gjëra interesante për të treguar gjatë 50 minutave në vazhdim. Pothuajse secili prej jush ka udhëtuar ndonjëherë me autobus të trafikut urban. Dhe para pak kohe kjo nuk ishte ndonjë përvojë për të mbajtur në mend për të mirë. Gjërat kanë ndryshuar para 2 muajve, kur Prishtina u bë me autobus të rinë të blerë me kredi për trafikun urban. Por ardhja këture mjeteve të reja të transportit nuk është se ka zgjidhur problemet e grumbulluara në këtë ndërmarje. Lufta politike për menaxhimin e kësaj, por edhe të firmave të tjera publike, nuk mori fund as me autobuset supermodern që u lëshua në qarkullim në 9 vjetorin e pavarësisë së shtetit tonë. Gjatë së jave u rikthyen protestat e punëtorve të trafik urban. Këta nuk po e duan një kryeshef të ri të ndërmarjes e mëruar nga bordi i drejtorve, mekanizëm ky i cili po pretendon se ka shkarkuar nga pozita e kryeshefit ekzekutiv, kryeshefin e drejtanishëm zotri Halil Mustafa. Në anën tjetër, udhëhecit komunal nuk po e pranojnë një bord që sipas tyre u bë nga LDK dhe PDK. Por çfarë realisht po ndodh në këtë ndërmarje, kush po bën shkelje ligjore dhe shumë çka tjetër, do të mund të mësojmë në minutat në vazhdim, ndërsa se çfarë kemi përgatitur më tepër në edicionin e sotëm, do të mund ta kuptoni nga titujt kryesor. Kryesuesi i bordit të trafikut urban, Alti Ferri, i cili kontestohet nga Komuna e Prishtinës, ka dyshime se autobuset e Ivecos nuk erdhën nga Çekia, por nga ndonjë rezerve Kroacisë. Sipas tij, u vret nga ngjyra me shumë nuanca të këtyre mjeteve të transportit, por edhe nga tabela të regjistrimit të autobusëve. Për këtë, sipas Alti Ferrit, drejtuesit komunal janë në hetime nga policia ekonomike. Për shkak të kontestimit të strukturave menaxheriale në ndërmarrjen trafik urban, u bën shumë shkelje ligjore. Përveç që u bën pagesa në dorë dhe pa procedura, dyshohet se nga pozitat kontestuese pati edhe keqpërdorime të vulës. Të dy palët rivale kanë drejtuar kallëzime penale për falsifikim dokumentesh. Ndonëse kryesuesi i LDK-s Agim Gashi mohon se i emruar i ri i kryeshefit ekzekutiv ka lidhje me LDK-n, e kundër ta shihet në rrjetin social Facebook. Klan Kosova mëson se Nejmi Juka ishte kandidat i LDK-s për asamble komunale, por si antari kësaj partie me kra me Vjosa Osmanin. Për një vot në kuvendin komunal ka dështuar krijimi i asamblit Regjo Mulliqi, i cili pritej të kthehej në orkestër të qytetit. Kjo ka revoltuar të parin e Prishtinës Shpend Ameti, i cili fajsoi Lirak Shejlajn e PDK-s dhe Shefki Gashin e LDK-s. Ky fundit tha se në letrën ku ndodhe i projekt propozimi aktual për themelimin e asamblit të qytetit Regjo Mulliqi, drejtori i kulturës Besart Vllainja mund ta përtor vetëm si letër tualeti. Nga pas lufta deri vonë, trafiku urban ishte sinonim i një ndërmarrje me gjendje të mirueshme. Kishte vetëm 7 autobus, 20-30 vjet të moqëm. Rimëkëmbja nuk u bë dhe firma e transportit publik gati sa sumbyt prej borxheve. Punëtorët u sfiduan me vonesa të gjata për paga. Për pasoj, protestuan shumë herë. Por fati u kthye dikur trafikut urban, se kush është meritor për këtë, e kuptoni në vazhdim. Sabit Berisha ka më shumë vjet në trafikun urban se sa mosha e këtyre autobuseve. Ai hyri në punë në këndërmarje më 1977, kur ajo ishte pjesë e Kosova Transit. Nuk shkoi shumë e trafiku urban u nda. Jemi nda si organizatë themelore punës bashkuar, atë botë kështu qujke. Edhe prej atërit kemi fillu të punojmë si njësia veçantë. Nga kjo kohë e deri më 1990, ndërmarja lulzonte, sipas Berishës. Punëtorët ishin të shumtë, sikur edhe linjat dhe autobuset që qarkullonin në to. 1980, nështë e kënjena kam rritë diku 120 autobus. Cilat linja e kam mbulu? Kemi mbulu vijat urbane, vijat periferiko urbane, duke filluar. 3-shin, 4-shin, 1-shin Fushkësovën, 2-shin, Kastriotin apo Biliqin, Lupqin e kemi pasë e kanë qenë me Komunë të Prishtinës, Bareleven, e kemi pasë Vrelën, Kogoleshin, e kemi pasë Dërit të Novëbërda, e kemi pasë vijat periferike të Gollakut, me Koliq, me Nishefs, me Balaban, me Prapashtic, me Motivod. Fati i mirë u erë, kur këtu u futën masat e dhunshme. Regjimi i kohës që punonte me direktivat të Beogradit soli vetëm shkatrim.
Punëtorët shqiptar u larguan nga puna që nuk u kthyen deri pas luftës. Kur ata e rimorën trafikun urban, gjendja e ndërmarrjes ishte e rëndë. Autobuset pothuajse ishin zhdukur. Kur kemi ardhur pas luftës, një autobus e kemi gjetë gjendje të rregull, dy të prishur, çata i kemi renovu pak edhe kemi filluar me tre autobus. Këtë situate kishin përjetuar rënd edhe punëtorët tjerë. Trafiku urban po vuante si mos mëzi. Një periudhë kohore e vështirë, unë si person kom pagë që ekziston raporti edhe në bankë, edhe 9 euro kom marrë. Por ditët e bardha nisën të agonë për ndërmarrjen nga viti 2006. Kështu, të paktën thot Gjemshit Gashi, që e menaxhoi atë nga 2006 deri më 2009. Kemi ngritur pagat për 12%, kemi dhënë të gjitha pagat me rregull dhe i kemi dhënë edhe 3 paga të periudhës para prake. Telashe, megjithatë, kishte edhe në këtë kohë. Këto kishin të bëjnë edhe me palë të tjera. Kemë gjetë obligime tatimore, do të të pashlyera, për arsye sepse administrata tatimore do të një kohë nuk i ka obligu që të kryejnë obligime tatimore, ndërsa në vitin 2007 vinë dhunë shumë për nëmbyllë në ndërmarrjen dhe thonë se duhet të kryejnë obligime tatimore të cilat ishin mbi 300.000 euro. Një farë stabiliteti që ishte krijuar u lë kund keq pas vitit 2009. Ndërmarrjes ju akumuluan borgjet, punëtorët nuk pagueshin, dërsa operonin me vetëm 7 autobus. Edhe ata ishin të dëmtuar. Përgjësi pagat mujore që detyruat kompania ju ndaj punëtorëve 24. Ato rruga kanë qenë 3 perioda, do më thonë është ndonë 50, 30, 60. Kështu vazhdoi deri më 2014. Këtë vit, kryeshefi i trafikut urban u zgjodh Halil Mustafa. Ky, siç thon tjerët, ri më këmbi ndërmarrjen. Prej kur ka filluar rritja e pagave, delse është rrit sipër 100%, më shumë se 100% paga. Edhe pagat çdo herë ke marrë në mënyrë të rregull, prej kur është ardhur ky që 3 vite deri sot. Asnjë pagë nuk është mungo. Situata u ndreq edhe më tepër në fund të vitit të kaluar, kur trafiku urban pas një odiseade politike mes komunës dhe qeverisë u bë me 30 autobus të ri, fal një kredije nga Banka Europiane për ndërtim e zhvillim. Në vlerë prej 6 milion euro, 20 të tjerë që do të kushtojnë edhe 4 milion shtesë, pritet të vinë deri në fund të qeshorit. Kjo me shumë gjas do të garantoj edhe më stabilitetin financiar të ndërmarjes, që me gjas do të përkthehet edhe me rritje pagash, të cilat aktualisht janë deri diku të mira. Paga shofera është 375 euro, e konduktira është 325 euro. E thash në fillim, por po e përsëris prapë se menaxhimi i trafikut urban është bërë problem madhor për Prishtinën, punëtorët nuk po e pranojnë në Nezhmi Ukën si kryeshef ekzekutiv të kësaj ndërmarrje dhe në shenjë revolte ju hapin vetës të drejtë edhe të ndërprejnë qarkullimin e autobusëve siç ndodhi të martën. Ky u emërua nga një bord i drejtorëve i cili nuk po njihet si legjitim nga komuna. Administrata e Shpandametit po e mbështet kryeshefin e vjetër Halil Mustafa. Por kush ka të drejt në këtë lojë të pafund dhe cili në fakt është gjendja në këtë ndërmarrje, mësojmë bashkë nga kronika në vazhdim. Autobuset i bllokuan duke mos i lejuar të qarkullojnë para ditën e të martës. Këtë veprim e bën vetë punëtorët e trafikut urban. Në shajm pak nëjtësie, ndaj kryeshefi të rej ekzekutiv të ndërmarjes në Nezhmi Uka. A ju zgjodh në këtë post në vend të Halil Mustafës, nga bordi i cili po kontestohet nga komuna e Prishtinës. Për punëtorët, Uka është zgjedhur në mënyrë jo legjitime. E kryeshefi ekzekutiv i tanishëm Halil Mustafa po thotë se ai menaxhoi mirë me kompaninë. 2014 e kemi zvoglu humbjen 57.000 euro, 2015 e kemi zvoglu humbjen 16.000 euro, ndërsa tash në bas të raporte të shënimeve të departamentit finanse, jemi plus 4.500 euro. Mustafa, pos punëtorve, ka edhe mbështetjen e komunës së Prishtinës. Për komunën e Prishtinës, qëta dini krejt, vetëm një drejtori legjitim është, ajo është Halil Mustafa. Ja,
por shkarkimi këti drejtorit si pas LDK-s u bë pasi Halil Mustafa punoi më shumë për interesat e udhëheqësve komunal se sa të vetë ndërmarjes. Punëtorët e trafikut urban nuk janë ka pengojnë askën për këtë shantazh për e banë qeveria komunale në krye me shkëndamit. Kjo është politika që këta i kanë instaluar aty përmes mekanizmave të vet, dhe se nuk po arrim të kuptojmë se çfarë po dojnë me përfituar në këtë mënyrë me pengimin e organit të ekzekutiv, siç është bordi i ndërmarrjes komunale për të funksionuar në mënyrë normale. Për më shumë, Agim Gashi thotë se ky drejtor bëri shkelje të një pasnjëshme ligjore. Askush e miratoi planin e biznesit të ndërmarrjes. Si funksionon një ndërmarrje pa plan biznesi? Si funksionon një ndërmarrje pa miratimin dhe ndryshimin e rregullores për sistematizimin e vendeve të punës, rregullorin e brendshme? Si kanë arritur të shpallin konkurs pa miratimin e rregullores dhe ndryshimin e rregullores, pa miratimin e planit të biznesit, dokumentet të cilat për të cilat është kompetent vetëm bordi i drejtorëve? Kryesuesi i asamblesë komunale të kësaj partie thotë se i emëruari i ri i trafikut urban Nezhmi Uka nuk ka lidhje me LDK-n. Unë kam pa në Facebook të shoj Isa Mustafën, të i thonë çka mos çaj njeri. Se nuk është për krasi Isa Mustafës, shihet edhe në rrjetin social Facebook. Uka ishte edhe kandidat për asamblen komunale të Prishtinës, por si antari LDK-s, ai më shumë e do në krye të partisë Vjosa Osmanin. Ndërkaq, nënkryetari i Prishtinës Zardan Sejdiu pozotohet se nuk do të lejojnë që trafikun urban të marrin dy partitë opozitare. Sipas tij, Halil Mustafa u zgjodh nga LDK vetëm se ky i fundit nuk u bë pjesë e mashtrimeve të tyre. LDK-ja ka udhëheqë me trafikun urban për 14 vjet dhe e ka sjellë në 5 autobus, 22 paga pa pagu, 1.4 milion euro borxhe. Dhe prej momentit kur kemi ardhur në qeverisë në komunën e Prishtinës, trafiku urban tashmë pagat i paguan me rregull, pagat janë rritur, janë 30 autobus që qarkullojnë me orar, punëtorët janë të kënaqur, numri punëtorëve është rritur. Krejt kjo është bërë me menaxhment të drejtorit të ekzekutiv Halil Mustafa, i cili ka qenë i emëruar nga bordi i zgjedhur nga LDK. Në fakt, kryesuesi i bordit atëherë ka qenë motra e Vlora Dumoshit. Nënkryetari i komunës thotë se është interesuar të zgjedhë bordin e ri, por që janë partitë opozitare, ato që braktisën seancat e kuvendit komunal, se harë që temë janë ndërmarrjet publike. E këtë e mohojnë LDK e PDK, të cilat deklarojnë se bordi kësaj ndërmarrje publike është legjitim, pasi ai u zgjodh sipas procedurave të kërkuara me ligj nga Komisioni i Aksionarëve. Në trafikun urban po kontestohen strukturat menaxheriale, si u bë që këtu nuk kreshte asnjëherë lufta për të kontrolluar ndërmarrjen, kush ka të drejtë dhe kush është gabim. Gjitha këto do i mësojmë në intervistën në vazhdim. Në fakt, do e ndjekim rëfimin e njërës pal, pasi pala tjetër nuk ka pranuar që tjetë këtu një fletë Prishtina. Me mua në studio është zotri Avdi Ferri, i cili është kryesues i bordit të ndërmarjes së trafikut urban, derisa kryeshefi ekzekutiv Halil Mustafa nuk ka dashur që tjetë prezent këtu, pasi si pasi me prezencën e ti do ta legjitimonte kryesuesin e bordit, që si pasi nuk është legjitim të është ishkarkuar. Përshëndetje dhe mirë se ardhët. Mirë se ju gjej, falënderit për ftesën e domthon. Kjo që ai s'ka desht me ardhë, u kanë dëgju pej me, se unë i pare s'kom desht me u taku me njerin cili është i shkarkuar nga pozita e kryeshefit ekzekutiv. Zotri Ferri, pse keni mua një vendim të tillë, me qenë se zotri Halil Mustafa ka edhe një muaj e gjys mandat për t'u larguar, po, për t'u përfunduar mandatin? Po, tash po ju tregoj asi. Ne kemi shkarku pasi ai ka dështu në menaxhimin e ndërmarrjes dhe mbi një vit e ka pa mundësu kryrën e punës bordit, që nuk është kjo çështje e dëshires ndërmarrjes publike, ase Halil Mustafës, ase ndërmarrjes madje ase udhëheqësisë komunale, po kjo është çështje ligjore, domethënë nuk mundet me ekzistu ndërmarrja publike pa bord mbikëqyrës. Domethënë tonë qofse kemi në fillim qartë, çdo gjë domethënë sqarohet edhe më vonë. Domethënë me ligj është para pa bordit si dhe mbikëqyrë menaxhmentin e ndërmarrjes. Dhe shikoni... Po nga kush ju kanë shkarku? Cili ka qenë ai mekanizëm që ju ka shkarku ju si bordit? Jo, asnjëherë, shikoni këtu, do më donë,
edhe mediat, roli mediave është njëherë me kuptu mirë, mos me u paracit edhe me ushtru këto pytje shumë herë, une po ju jap vendimin e, kur jemi emnu na me 5-tin, 2-tin, 2016-tin si bërt, nga aksionerët e kuvendit komunal. Dhe shikoni, gjithmonë ndërmarja... Me gjitha, të gjitha aksionerët nuk kanë qenë, njëri nga ta ka munguar, që i bjen i lëvizjes vetë vendosjen nuk ka qenë, une apo ato, i kryetuarit. Edhe ato ju shpjegoja si. Po. Mas pari, do me tonë aty kanë qenë 3 aksionerë. Kanë qenë Shqyri Spahiu, Liria Avdiu dhe ka qenë Genç Bashot. Dhe është e vërtet shumë e madhe, këto duhet me pranu, asë një herë ata s'kanë bashkëpunu me zveti. Dhe unë personalisht kom insistu të takom me Gencin për të kuptu arsyen pse ajta nuk takon me zveti. Dhe kom shku në kuvend komunal, masi kom kërku një takim, do më thonë edhe e ka pranu, kom shku edhe, kom thonë, që ofse ju dy djelte profesorit, pak i kini ga babes, nuk është regull kështu, do më thonë, me në mbajt në këtë situatës, po takoni me bordin e kësi, jo, na po mundomi, do më thonë... Kanë qenë inoatët politike që ata nuk janë takonë? Unë e mbendoj që po, unë kom pas përshtype se Genç Bashota është antari vetë vendosju. Kjo është gabim, do më thonë, po unë e kumë pasat bindi. Me gjitha televizja dhe vendosje, thotë që Genç Bashotën e kam ruar si drejtor. Lejomni unë e pe spigoj, e nisa, nisa këtë spigime dhe po ju spigoj deri në fund. Dhe e kumë thonë, nuk është regull, kështu me pranu, do më thonë, këtë menjanimin nga ana e vetë vendosjes, nuk e njofin bordi. Na jemi përgjeda si dhe, tha Gjavdi, unë e mas pari, nuk jom antari vetë vendosë. Unë jom marë këtu në komunë, mu më kaptu Shpend Ahmeti si profesionist. Do më thonë, po ju flasë që më ka thonë, a? Do më thonë, ka diskutime, a është e vëtet ajo. Dhe si ekspert më ka pru drejtor, i drejtorisë për zhvillimin ekonomik, edhe një kosisht antari bordi, që është e drejtë e Shpendit me emnu antarin e tretë. Kjo kështu është zhvillu biseda. Po që më ka thonë? Ne kemi vërejtje në përgjedhën e bordit. Do më thonë, ju e dini konkursi ka qenë i hapur, pastaj përgjedhja është bo nga aksionerët, është bo po entimi për pyte që i kanë shtru edhe kësi. Tha unë, a gjatë di. Zotri me qenë se ju në fakt bordi nuk duhet jetë politik. Nuk duhet, o shumë e vërtet. Ju për kjasin do një patje politike, sepse gjatë gjithë kohës janë thirë që ju vini nga lidet e Republikës. Ju lutem, masi. Që skjarimi i Genç Bashotës? A gjatë di, asë njeni pe antarve të aksionerve nuk ka vreti për ty. Për ty personalisht, unë të kom poentu me numër matë madhë poenave. Këto jënë fjallët e tina. Tash mundë taj me ndryshu, apo me i pohu, po kështu ka qenë. Po na kemi vrejte për antarin, cili është përgjedh gjaja se i mungon përvoja e dunë. Për kërë, bojë fjallë, ka nuk e dëshironi? Bojë fjallë për një antar, bordi tjetër, po është qashtja, kjo nuk më takon mu, ajo është në përgjësin e aksionerve. Ata kanë poentu, do më tonë, ata kanë dhamë poena. Dhe që kam ka metë hatri a Gjavdi, ka qenë pse ata dy antarë tjerë aksioner nuk e kam përfil një kandidat cili ka qenë, do më tonë, me një përvoj dhe të veqare punëtori i Bergjit. Kjo ka qenë fjala, edhe për ty s'ka kurkush asë një vreti. Dhe tash kur po indigjoj këto sene, bordis duhet jetë politikë. Po pse në qovë saj ka qenë ekspert, që është po thotë, më ka pru Shpend Ahmeti si ekspert, që është ajë më ka vlerësu, do më donë edhe dikush donë me mangjit, jo ti antari LDK-s. Po këtë drejtë e njeriu të është tjetë në parti. Ma di unë së jom me këta parti të sotit, apo kuptoni unë kom qenë me Ibrahim Rugoven që 20 e sa vjetë, apo kuptoni. Dhe unë mendoj sot, për shumë antarë të LDK-s, unë jom LDK, ata jom grupet e interesit. Po, dhe unë nuk i njëm fare ata. I fatë që Zotri Halil Mustafa nuk ka punuar drejt, nuk por në fakt që qetash, kur ka ndërmarin aj, qetash, ka zhvillimet të mira, punëtorët paguan me regull, qetash, po ka përfitime kompanion. Punëtorët pe mbrojnë, po thonjë se aj ka punu mirë, ka fillu me i dhanë rogat, kretë kjo është e vërtet, po është një qashtje tjetër. Do me thonë aje ka pengu hyrën e bordit se vazhdimisht e ka shti sigurimin me qit një zingjira, një si i thonë tel atje para hyrës, kur kemi pas në mledhe,
dhe s'na kanë leju me hy. E kemi thirë me telefon, qka është kjo punë? Jo, une po ju pres në zyre. Shikoni demagogia, po ju pres në zyre. Pastaj, kur jemi shku, jemi taku diku në kafe. Bordi, ai na ka thirë telefon. Ku jeni, në cilën kafe jeni, jemi këtu. Ka ardhe dhe adini si është arsytu. Mu po më vjen shumë keq. Une ata njerëz nuk i kom nën kontrol. Ju jeni e pror të mi, ju i një bord legjitim, i zgjedhur, unë s'muj pa juve, ju më nevojitin ju, do më thonë, këto kanë qenë fjalë. Po sa ka qenë kjo, këtë pohim i sinqert, i tina është pikpyti e madhe. Po, nuk ka qenë i sinqert. Mos flasim me pohime dhe pohime, në fakt, qëfar ndodhi dhe pse punëtorët nuk po ju duan një? Qëtash po ju tregoj. Mas pari punëtorët kanë thonë, komuna ka ngrit pa din da juve. Që ku është kjo komuna dhe ta fokuson kamera, do më thonë kjo është pa din da i neve që i ka bo shpenda me te. A mundet me zotri? Jo, ja, pa, a mundet me fokusuar dhe unë ta shpej spjegoj. Lejo më një lutë më si. Kjo është pa dia, të cënë e ka bo shpenda me te, nda që po ju japi edhe facit kështu. Edhe kjo pa di, për cënë thiren punëtor se na kanë bo, une kom shku në gjukatë. Ju e dini se në gjukatë ekziston një shkrimore, një arhiv ku pranon dokument. Dhe kom kërku, ju lutemi, ma jepni kopjen e padis kundër neve të cënë dhe ka bërë shpenda meti për bordin e zgjedhur trafikut urban. Ata kanë thonë nuk ekziston padia. Si nuk ekziston. Nuk është pranu këtu. Atëra më jepni një dëshmi me shkrim. Me shkrim se ne, ju se keni pranu këtë. Dhe ata kanë thonë, ne nuk e praktikojmë me dhanë një dëshmi, sepse vetë fakti, kjo pa di, ta kishte pas një vullje pranimit këtu, se është pranu nga gjukata, do më thonë kjo e kishë prit fatin e vetë të zgjedhjes, do më thonë ishë pranu. Kjo nuk është pranu. Padia nuk dhe, është përtetuar në gjukatë fare, dhe shenë, zënjush. Kërë direkt e ju. Ja, ja, zënjush. Pa. Në qofë se këtë padje ka drejtu shpenda meti për mes juristit, po supozoj juristit apo kuririt, apo njeri ju që i ka besim, që i qonë këto dokumente në gjukat, shpenda meti, a i vetim nuk e ka pas informatën këthyse. Kura i zyrtare a ditë ka shku me dërzu, ata i kanë pa dhe ata i kanë do norma, a? I kanë shiku, kanë thonë, sosh kjo për neve. Pse? Organi juj, do më thonë kuvendi komunal, respektivisht aksionerët e kanë përzgjedh, e ju tash po ankoni kundër kësaj zgjedhje. Kjo nuk, do më thonë, nuk pranohet. Dhe kjo informat kthyse besoj që shpendi nuk e ka. Edhe mu, mirë kishte qenë me mftu një ditë. Nuk është kiameti me mftu, që po e la edhe telefonin me mftu, me thonë qka është. Peskerojmë këtë punë. Do më thonë, kjo mos përmenet mo, as nga ju gazetarë, as nga ndërmarja. Kjo nuk ekziston. Dhe pastaj, shikoni, këtu ka pak, ka, më falë një shprej, ka... Po, zotri Ferri, paguani ju për punën që bëni? Me një rrugë? Një muaj e gjysë se jemi pagu, do më thonë, atëherë jemi... Tashmë nuk paguani? Jo, nuk paguani. Po, si tash... ka mundë si kjo, me qasë... Po, që shikoni, unë rada zi po shkoj, po mundon me ju skjaru. Mas kësajna, kësajna që nuk është pranu në gjukat, shikoni, këto kurkush se përmen. Neve në ra në dorë një vendimi trafikut urban, në ra këj vendimi që ndërmarja e trafikut urban, punëtorët të në përke trafiku urban në Prishtinë, e tubimin e mbajtur, sot respektivisht me datën 15.5.2, një zeri morën vendim, tash një zeri morën vendim, ti ndalot hyrja në ndërmarje, edhe thot dere në kohrat më të mira. Madje e qesin vullën në rrumullak këtu, e qesin vullën në rrumullak, nuk në shkruat kërkush. Dhe shikoni, aty jo në konë 108 pundor, 64 nuk në shkruat, 64 nuk në shkruat, 44 nuk në shkruat. Por nuk është problem kjo, që i thoi një zeri. Por shumica që në kanë në shkru. Po, nesine, po qka është problemi? Po, cili është interesi i punëtorve që ju të mos ju duan? Po, që ka të bëjë kjo me punëtorve? Në Halil Mustafa në shkruat 109, si menager, 110 sekretari Hafir Amiti edhe 111 Ramur Sadiku. Dhe a dini si... Në shkrimat cilat po ju këndërshkojnë një. Menagjeri, cili ka qenë qëllimi, pse nuk ju duan ata? Dëgjoni, do me thonë, kjo është ai roli i dy fishti tyne. Në një anë, kjo në thotë, une ju pranoj, une ju njofë si bërë smuj pa juve, në anën tjetër i përkrah punëtor, të cilët e binë këtë vendim, shikoni. Edhe këto i kam su edhe këta mentor të vetë pe i komunës. Ka thonë, masi se kam pranua, të në gjukat, ndaloja një u hyrën. Etash.
ligji mbi ndërmarrjet publike. Neni 21 alineja 1 thot, jep shumë autorizim me bordit, jep autorizim ti me shkarku kryeshefin ekzekutiv pa e dhanë arsytimin fare, do më dhëmë pa arsytim. Kështu kanë gja edhe në ndërmarrjen regionale kësaj në adresit ujësjelësit, pa dhe pa dhanë arsytim. Une kure kumë shkarku, e kumë shkarku me dy faqe arsytim, a i ka bo dy vepra penale. Cilat janë ato vepra penale? Që veprat penale? Me mbaj një men këtos, mujnë une përdit me armi në shkeru. Vepra e par penale është pengimin e ushtrimin e detyres zyrtarët të bordit. Dhe ajo është në neni 409 vepre dënushme si paskodit penal me 5 vite. Shikoni, kjo është një. E dyta, keqë përdurimi i kësaj vullës shumullakt, jo kësaj protokollit, nuk është interesant, po keqë përdurimi i vullës zyrtare që i ka rarë në këtë ndales ndërmarës, është dhe për penale e dënushme si pasnenit 415 dhe për e dënushme me derin 3 vite. Kjo është qashtja gjukacit, sa do t'ja pret, a maksimumina mesatare në aksi. Dhe pre e par penale dënushme derin 5 vite, dhe pre e dytë derin e 3 vite. Dhe mos mendoni si me këte ka marrë fund. Nuk ka marrë fund me këte, sepse Halil Mustafa si menager, unë e këmë dhanë, do më dhonë arsytimin, e ka padin penale, mas 3 vrejtive me shkrim që ja kemi bo. Kuptoje se i kemi mbajt 6 mledhje në ndërmare, 16 mledhje jo në mbajt gjithset, vrejtjet e cëtët i kemi dhanë, a i fare s'ka desht me ndigju, vrejtjen e dytë, i kemi thonë se pason vendimi për zgarkim, a i përsëri se ka marrë, se ka marrë shumë qërë. Dhe i po vazhdojnë, zotri, jo, jo, të jetë në krye të ndërmarjes, jo. E ka mbështetjen edhe të komunës së Prishtinës, jo, ka, qëfar të të bëni ju me këtë rrasë? Shikoni, që dhe të afronë, zotria, kamerën, une i këmë dhanë atje në zgarkim, arsutimin për dyve pra penale. Por shikoni, zotri, kjo është kalzimi penal, fokusojnë i kamerën, kalzimi penal i cidhe i ka shku, do më dhonë, ne, prokurori, edhe shikoni, prokurori së menore, në Prishtinë, po, edhe kalzim penal, kundër Halil Mustafa. Do më dhonë o protokollu me 16-in dytin, apo shifni prokurori e ka pranu. Po avokati e përfacion këtë lanë, do më thonë, i këmë thonë, ti ke me shku në burgët, jo, qështë po më kërsnon ti. Qyre kjo pa dhja është në 4 faqe, nuk është në 2 faqe si kura i vendim. Dhe bazot në këto 2 kërkesa, në keqë përdorimin e vullës dhe mos të jimin e bordit. Qka u fatkesia ma e madhe, Halil Mustafa mendon se me kalzimin penal të cilën ja kumboa, e mendon që komuna ka me qumë pushim vjetor. Nuk ka me qumë pushim vjetor, ka me shku në burg njeri. E tash, a ti po më kërstoj, mërë une s'po të kërstoj, po une po të kalzoj. Ke me shku në burg se gjukatë si ka me të apru, me të apre vendimi. Po pëse një ka që bindur, zotri Fere? Si po kalzimi penal, qysh, me pas kalzim penal, po njeri, a i shdesh me ushqesu shumë. Na e kemi shgarku që 2 mujtit, a i përdit po shkon punë atje. Dhe që herën e fundit, kur u bo kjo blokada, ka arë Dardan se i diu atje, edhe thot, drejtorin legjitim, është Halil Mustafa. Çka do me thonë kjo? Pse ti po interferon në këtë ndërmare? Ku e ki marrë tia drejtë? Ti meru me komunen atje. Mosu meru me ndërmare, se ndërmarja publike i ka organet e veta. Dhe pronë si pas statutit, si pas regulloreve, dhe kjo nuk është regull. Dhe aj këtash, mos me ndoni që të ta njerës dhe dojnë Halil Mustafa. Ka njerës që jonë edhe me neve, edhe ata nga për në kalzojnë. Se are ka shku atje Dardan Sediu ju thot, punëtorëve, unë e jonë baba, unë e jonë baba ju. Qëka do më dhonë kjo ti e baba i jonë? Do më dhonë këto sene, shiko... Kështu ju thonë punëtorëve? Ju thonë punëtorëve, ne atje në të bimë, unë e jonë baba juve, unë e ju këmë pru autobusat unë asi. Shiko një zonë njush, kësi ka pru pe gjepit vetë. Ato, jonë marë, është dhanë një kredin në vlerë 10 milion, dhe qështë o dhanë? është bo studimi i fizibilitetit, dhe në bazë të bindjes të bankës botërore për ndërtim dhe zhvillim, kur e kanë pasë se kjo ndërmarrje ka perspektivë zhvillimore,
Do me thonë pas periudës, grejs periudës 2 vjeçare, ku duhet me uksy, kjo e kanë dhënë një garancion komuna, se ata do t'jenë garantus me kjo anuitetet, ose Ministria Financave Qeveria e Kosovës. Ndigjom një bret ju shpegoj këto, se një qinë herë në ashtroni këto pytje, kuptojni, do me thonë kjo është dhënë, dhe këta njerës duhet me kom përgjithshem dhe kësajna. Unë e kom qenë edhe në këtë dreqin e Bankën për zhvillim dhe rindërtim. Dhe shikoni, neni 4 i regulore shtyne, kure ka ndanë këto, thot, me rastin e fillimit shpenzimit mjeteve të kredis, ata jonë të obligum të qojnë kuadrin profesionist të asistojnë me rastin e argjimit, me pa, po i hargjojnë drejta, po i keq përdorin. Dhe po a gjavdi që neve kërkush nga ka lemru, thash që po i lemru june, o shdanë tenderi për renovim të drejturis, a e ka koston e vetë ajo, nuk po më intereson shumë, po e ka koston e vetë, ka fillu kjo. Autobusat e parë, 15 kanarë, ma heret, ma vonë, 15, jo 30 autobusat dhe ajo e ka koston e vetë. Po kur kam mri autobusat tu, shikoni unë jam njeri vjetër, dhe unë mujt jem daltonist, mos mi dalu, po ju trit, shumë po më quditeni se nuk po i shifni. Ato autobus me ngjyrë verdha, që shpiquni ju sarit, ato jo në gjithë një ansumë, e kini pa ju këto. Njeni është i sarit në qelë, tjetëri është portokal. Qka do me thonë kjo? Sot ngjyrosja e mjeteve transportit, a ke aje autobus, a ke keri luksoza, ke makinerie e randë, ato përzirje ngjyrave bot me kompjuter, dhe nuk mundin me kon një ansumë. Po këto autobus kanar pe një stogut në Kroaci, nuk është e imja, unë e policion, po jonë ka bojnë hetime për ketë. Nga kush po bojnë hetime? Nga policia, nga njësia hetimeve për krimet të randën ekonomi. Doni me këtu. Keni fakte për shto që po fakte, ju i një gazetare, pëse s'po shkoni në njësin hetimeve, me marë informacione. Nuk jonë ato sekrete, ata ju tregojnë deri ku kanë mëri me ketë. Unë e veç mujme ju tregu në këtë dreqin në telefon, që i autobusi një është sarit, tjetëri është Portugal. Dhe, a dini si, ato targat... E ku mund tjetë problemi me qenë se këto nuk janë gjyrosur pra në mënyrë kompjuterike, jo, si që po thoni? Ato tishin gjyros në fabrika, ato s'kishin pas një ansime. Po këto janë marrë nga stogu në Kroaci, janë që në fabrikë me urin gjyros edhe ato në gjovë se kanë pas gjyren e mbyllt. Me pranun gjyren e sarit, atë verë, si i thunë ju, ajo e ndronë gjyren, do me thonë nuk mundet me mbulu. Dhe këta nuk janë të ri, pretendoni që nuk janë të ri, po të përdoru? Këta kanë bënë një gabim tjetër. E kanë formu komisionin për pranimin e malit, për pranimin e autobusve. Kone e kanë marë? E kanë marë shoferat edhe konduktorat e ndërmarës. Ullzimi administrativ, financiar, 02 për 2013, kanë qenë edhe ekspert të ndryshën të berë ka daleni, nuk është ashtu. Mos mërë një fjalë të cilat s'kanë të bëjnë me realitetin. Ata, aty sot, në qofë se ndërmarja nuk ka ekspert për pranimin e malit specifik, duhet kërkojnë gjeti ekspert. Dhe në këtë rast, autobusët duhet t'i drejtojnë institucionit matë lartë arsimor profesionale, ajo është Fakulteti Teknik, Drejtimi Inxhinieris Mekanike, TC. Edhe ato ateste që i marrin nga prodhues mund t'i kontestojnë, se do më dhonë atest i epet edhe për ngjyrë, edhe për motor, edhe për drita, edhe për sinjalizime tjera, si, ata i kontestojnë. Dhe ju keni dyshime që ata mund t'jene gjanë jo të rejtë? Jo, mërë kom dyshime, aty po bonë jetime, që është po mëdhuni une? Une nuk jo polisë. Po me gjithat, ju po e foni. Ju duoni... Se po pritoni ju me shku deri në njësin e krimëve të rrëmë? Shkoni atje, ata ju të regojnë ku kanë arritë, deri ku kanë arritë, kur kanë me pru raportit për fundim të areksi. Se s'po vinë tash këto 21 autobus? Këto problemi se ato duhet me arë pa një ansime. Se atje e kini pa kur lajmi ne të ka përcjeda to. Targen, atë kornizin e plastikës, shkruan VVV, autobus hërë, Hrvatska, dëmë dhonë ato s'ka narë për Qekis, ka narë për Kroacis, dhe dëmë dhonë njësia për hetime e krimeve të randa, e heton në këtë rast. Ma dje, ata kanë fillu hetime në këtë nërmare që shtetë mujë atë ditë.
Pse, unë shumë po që ditë la për juve, ju pse po pritoni me shku një ditë me i pytë. Deri ku ka nëri që jetime? Qka kini gjetë pe këtyre gjerave? Dhe, do më thonë, interferimi, une që, ku e kom këtu këtë shkrimin e këti djalit, si e ka emnin këj, Gent Begolli, Gent Begolli, i kum shku në 5 faqe. Pse ti, zotri Gent, ishë një djali simpatik i hareshe mazi, sa shape lezon, tash këtu apo të la, jo, tha unë shpet lezoj para me e biznu. Tha shti e drejtori shërbime publike, po. Pse ti nuk bashkëpunon me ndërmarje publike, që takon, sepse ajo është ndërmarje publike e cida kryn, e ka destinimin, me kry shërbimet e transportit ullëtharve, pe një pritore, tash nuk i thonjë stacion, pe i pritore në pritore. Ja, tha Gjavdi, aty me atë ndërmarje meret Shpendi edhe Dardani. E, thasha, mune është me mashkru ti që to, që po meren me ato atë takon ty, realisht. Jo, tha zguzoja Gjavdi se une i ko me prorti mi. E, po tash, pse ata po interferojnë në këtë ndërmare? Mos është pytin që ka ndo një interes. Nuk ka pun të madhe në Kosovë që u bo pa u impliku korupcioni aty. Dhe do më thonë, këtu ka një farë interesi, pse këta pembrojnë Halil Mustafe në ndërmare, shkon këju, thotë punëtorëve, unë jom baba e jom zdiqë kushi. Do më thonë, këto duhet në uskjaru. Dhe më thonë që ka ndo një interes personale aty? E tash po ju tregoj diçka tjetër. Që dy mujtë ditë... Për shka të kohë, zëtë rëfjeri, nuk kemi shumë kohë, shumë shkotë lutëm. Blokimi gjithë logaristë që është bo nga bordi, apo kuptoni? Po. Ne kemi thonë, Halil Mustafa s'ka drejtë të disponoj me drejtën me udheqen financeve. Punëtort, une kom qenë iniciator, që punëtort mos t'jenë viktim e mos marveshjeve në relacion në bordi menajmenti. Dhe kemi leju. Herën e parë, Shpend Ahmeti, si kryetar komune, i ka shkru bankës, kjo në lebe bankës, i ka emnin, i ka shkru, do më thonë, ati Albert Ljumezi është drejtor, ju lutemi me alshu rogat të kësa ndërmare. Edhe shkova, unë e këtë kërkova, ama një që shkresht të shofë, në qka o thiraj, a e duhet me udhesh me komunin, jo me ndërmare publik. Edhe sot, po, me gjitha, ndërmarja publike është ndërmarja komunale, zë referi. Jo, më shumë tregoni ju, e më ideja jo ndërmarja publike komunale është themelu aty, po e ka statutin, i ka reguloret, i ka njerëz me autorizime, nuk mund e shpendim me zonë jepjeni rogen, sepse a ishte thirë në nenin 52.a. Qka thot e mora e kopiova statutin? Neni 52.a, thot. Kryetari komune se përfason komune dhe udheq me to. Nuk thot, po udheq me ndërmarje publike. Po me që thata, ajo është ndërmarje komunale dhe ka të drejtë. Nësë një mërë mosëm të regoni, ajo është vepër kundërlishme. Edhe une s'kom desh me umarë, veç ja ku mbo me dje me shkrim. Kom thonë se une vetë gjdo herë punëtori do të merë rogën, zdu me konë viktim në relacion mos marveshive tona me menajmentin. Ta shikoni, herën e dytë kemi thonë, dhe ti drejtorën me shkrim... Dhe të referi, përshka kohës mund duhet e përmbyllë këtu. Dhe ti drejtorën e bordit me shkrim për me edhe në rogët. Ata jo në drejtu, na e kemi dhamë, dhe që kemi thonë në shkres bankës, mos të jepin Halil Mustafës rogën, se edhe herën e parë gjysë rogë odesht me këtu edhe këtë. Ta shpon dëgjojmë që drejtori financiarja kështë edhe në keshë rogën. Po unë e drejtëm me ju të regu, habitem shumë, me guzimin e këty në njerëzve, se këto jënë vepra penale duhet me që njeri automatikisht në burgë. Si ta ndëgjojmë këtë deklaratën time, që aja ka dhe në keshën rogë, aja duhet me ka përveshim me shtim burgë ato. Ju falendroj shumë që ishë sot prezentu, për shkak se kemi kaq kohën e dedikuar për këtë intervist. Gjithësi, ne do të interesuemi të pysim edhe të policia krimeve ekonomike. Pe vjedhjeve, pe këty në senet. Faleminderit edhe njëherë. Kaq tani është koha të shohim rubrikën më të veçantë të ecja në Prishtinë, se kë ka zgjedhur Arbresh Fazliu, e shihni në vazhdim. Të dashu, për të akojmë edhe këtë javë në rubrikën Ecje në për Prishtinë. E besoj që edhe juve vetë, po e vërini që jemi në një ambient të brendshëm, jemi në një nga autobuset e trafikut urban, në linjën metrit.
Ne sot do të mësojmë se si gjatë ditës shoferët e autobusëve, cilat linje përshkojnë, sa kanë telashe, cilat janë problemet që i hasin më shumë dhe si mund dihen tashmë që kanë autobuset e rinj. Ne gjitha këto do i mësojmë nga shoferi këtij autobusi, zoti Nezir Kukaj. Zoti Kukaj, na thuani në vitet e para kur jeni punësuar në trafikun urban, në ndërmarrje publike, sa autobus i keni gjetur në ndërmarrje dhe cila ka qenë gjendja e tyre? Unë jam punësuar këtu para 10 vite në trafikin urban, kur jam marrë kundjet shumë gjendja mjerushme me autobusat vjetër. Kurse tash nga kanë arë autobusat e rinë, vëzitja si për qytetarë është shumë mirë. Qa ka ju kanë autobusat? Autobusat këna posë setra, mësëdesa, 2-3 loje. Cila vite e ko? Po vite e më ko është shumë vjetër, 15-16 vjetër. Sa copa e qëmër kila? Kena pas 10-12 autobuse dhe kena pas munges të përimit shumë. Si që ndronë puna me rruga, realisht para 10 viteve kur keni ardhë, në qëfar telashe keni hasur, e flasim për çështjen e pagesës? Kemi ardhë këtu, ka qenë një problem se kena pas munges të rruga, dhe 22 rruga kanë besur bësh. Kurse tani, kemi rrugat me regull, kemi rritje, edhe është... Sa u parë rruga mesatare që i këni marrë? Rruga mesatare po 170 edhe 160. A jeni pagu me regull? Kam betur bësh 22 rruga dhe nuk ne kanë marrë këna punu dhe pa po arë këtë mujnë. Kurse tash është gjendja mirë, rrugat jenë rritë, me kuj marrëm. Po ta është vishë do pëngesa për kjena prej tjerëve se përdojnë politikë që më smelo me jesë për para trafikin urban. Cilat janë të lashe që mas shumë të i hasni gjatë ditës sa jeni me autobus, vozitës autobuse? Të lashe të më të mëja që kemi është pëngesa e taksive ilegal të cilët nga pëngojnë edhe në stacion ku ndalimi për të marrë urtartë, gjithashtu të urtartë që nga marrën neve dhe pëngjesa ma shumë të është dhe stacionit, nuk kemi stacion për të ndalër vetëm në për rrugë. Është edhe shiritit për autobusi cili nuk respektuat, që ta është mund të ashojme edhe pak, ku ndalohen kjerët, rrëdojnë katër shajat edhe në ndalën ato dhe kemë shumë vështërsi për të kaluar. Sa udhëtari keni brenda ditës? Nëse mundesh me bo një krasim para 3 viteve ose 4, kur ka ma shumë udhëtare dhe cila periudhe ditës është ma e ngarkume për juve? Ka ma shumë të udhëtare? Po fluksi udhëtarëve është në mëngjes ma shumë ko edhe ka mesditara. Kurse kohën jashtë kryes e orarit të punës, ka ma pak, se këtë taksit ilegali morën. Për mënoj taksit, ka urtarë ma shumë, anë që ose punojnë që shto, mes atarja është 150-200 urtarë në ditë. Anë që ose s'punojnë taksist, atëherë ka është mjaftë urtarë që më ka. Miqtë dashur, tani është koha të shohim zhvillimet e lajmeve kryesore të javës që po e lëm pas. Kryeministri Sa Mustafa së bashku me Ministrin e Infrastrukturës Lutfi Zharku të martën dolin për të përuruar fillimin e punimeve për zgjerimin e rrugës në hyrje të Prishtinës. Ky segment rrugor do zgjerohet në të dy anët e rrugës me nga dy kursi të reja me gjerësi prej 3.5 metrash për secilën kursi. Po ashtu në të dy anët e rrugës do të ndërtohen trotuare me ndriçim dhe shteg të biciklistëve.
Projekti është parapar të realizohet me dy lote. Loti 1 do të jetë drejtimi Prishtinë-Veternik, krahu i majt i rrugës, i cili sipas kontratës parashihet të përfundojë brenda 150 ditësh pune, me një gjatësi prej 1.5 kilometrash dhe me kosto prej 1.5 milion eurosh. Ndërsa loti 2 është drejtimi Prishtinë-Veternik, krahu i djathtë i rrugës me kosto prej 1.4 milion euro. Punimet e lotit 2 sipas kontratës parashihet të përfundojnë brenda 110 ditësh pune. Komuna e Prishtinës të martën ka shënuar ditën e dëshmorve. Me këtë rast, kryetari i komunës Shpend Ahmeti, shoqëruar nga nën kryetare dhe drejtorët e drejtorive komunale, kanë bërë homazhe tek varezat e dëshmorve në Velani. Përndër të kësaj dite, homazhe u bën edhe teshtatorja e Zahir Pajazitit dhe teshtatorja e Skënderbeut. I pari Prishtinës Shpend Ahmeti ka thënë se dëshmorët e kombit janë arsyeja e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Përndër të ditës së dëshmorve të komunës së Prishtinës, transfuzioni i gjakut organizoi në sheshin Zahir Pajaziti dhurimin e gjakut për vullnetarët të cilët dëshirojnë të dhurojnë gjak gjatë gjithë ditës. Komuna e Prishtinës do të hapë edhe 5 qerdhe të reja me bazë në komunitet. Këto qerdhe do të hapen në Topane, Kodrën e Trimave, Bardosh, Kalabri dhe në Kolovic. Drejtoresha e arsimit në Komunën e Prishtinës, Arbria Nagavci, në një konferencë për media ka thënë se sa i përket edukimit parafillor, kjo komune ka përmbushur objektivin dhe pritshmëritë. Kurse Fitore Pacolli, drejtuese e kabinetit të kryetarit Shpend Ahmeti, ka thënë se deri tani kanë themeluar 5 qerdhe me bazë në komunitet, të cilat po funksionojnë mjaft mirë, ndërsa janë në proces të hapjes edhe të disa qerdheve të tjera me bazë në komunitet. Për një voz ka arritur të kaloj propozimi për ansamblin Regjo Mulliqi, i cili pritej të kthehej në orkestër të qytetit. Në mbledhjen e së premtës së Kuvendit Komunal të Prishtinës, kryetari Shpend Ahmeti ka fajsuar për këtë Lirak Qelajn dhe asambleisin e LDK-s Shefki Gashin. Sipas tij, ky ansambël do të ishte një pasuri kombëtare. Propozimin për krijimin e këtij ansambli Shpend Ahmeti u zotua se do ta dërgoj prapë në mbledhjen e radhës. Në këtë seancë, asambleisti i Lidhjes Demokratike të Kosovës në Kuvendin Komunal të Prishtinës Shefki Gashi i ka thënë drejtorit të kulturës Besart Vllahinja se letrën ku ndodhej projekt propozimi aktual për themelimin e ansamblit të qytetit Regjo Mulliqi mund ta përdor për tualet. Madje si shta Gashi mund ta përdor atë edhe në tualet katolik. Propozimi për themelimin e ansamblit të qytetit është kundërshtuar edhe nga Partia Demokratike Kosovës me arsyetimin se komuna nuk ka buxhet të mjaftueshëm për krijimin e tij. Miqë dashur, kaq kishim edhe për këtë edicion. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj që ju të na shkruani në juflet@klankosova.tv si dhe juflet@prishtina në rrjetin social Facebook. Emisionin tonë do mund ta shihni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube Klan Kosova Official, pra Juflet Prishtina, si dhe në klankosova.tv në portalin tonë. Ne ju dëshirojmë një javë të këndshme deri në takimin tonë të radhës.